Atër pi thojnë që kena me bu sot. Që t'ja kom shtyt. Një vaktin shumë të shpejt, mas ujit me hurme edhe limon, një ndër vaktet ma të shpejta për ata që janë demela dhe pitojnë. Këto kemi kefir, 250 ml preferohet për një person, një lugë gjelle fara qia dhe një lugë gjelle fara liri. Edhe këto e bujmë bramje në iftar, e lojmë gati për syfyr, edhe i shtojmë arrore si pas dëshires. Edhe shijes tuaj. Edhe shijes tuaj. Mu më pëlqen shumë kanila, po edhe për me neutralizu insulinën në trup, në kanila ndikon tepër mirë, se na jep edhe ndjenjën e ngopjes. Kësaj mujna mi shtu edhe pak banane, nëse doni, po jo shumë banane, për shkak që Banane e rritë energjinë edhe masën flanë si Edhe përmbuan sasi është sheqerit edhe pse është natural pak ma shumë. Diso, ose për shembull boronicë,